sepse uria të mushton shikimin. Edhe unë e kuptoj. Në një moment caktuar, pasurimi për 24 orë i individit apo ka sjell një model caktuar në shoqëri. Dhe kështu që vetë vetimu e ka çuar disi mendjen dhe konsideratën për kulturën në periferi. Se jo më kot, ne kishim 17 kinema në Tiranë. 17 sala kinema. Për fatin e keq, sala që mbani një histori. Një pjesë e mirë e tyre kishin histori, jo për atë që tregova të gjyqjeve që janë bërë. Apo tek Reksi dikush, po flas histori sepse edhe si arkitekturë, edhe si, nuk e di, ju jeni në mosha të caktuar, apo besoj, mosha tjera, ju e kujtoni kinema Partizanin me kolonadat, e ju kujtoni kinema Shtape Mundorin, e mos ju marrë tani me radhë kinema dhe gjitha, dhe kjo nuk është çështje nostalgjie, kjo është çështje identitare. Qa dhe thot identitare për mua? Mjera i shoqëri që e lë pa album popullin e vetë. Juve jeni gazetarë, dakord? Ju e keni në shtëpi album, fotosh? Po kompjuterin nuk është, se nuk është album. Do të thotë, juve keni një server, apo jo, që i ruani fotot, po them, ju keni album për veten tuaj. Do të thotë që për familje juaj, ju keni patur babajnë tuaj, nënën tuaj, apo jo. Ato kanë patur prindrit e tyre, apo jo. Dhe ti e ke dëshirën që djali tënd t'i thua, shiko, gjyshi ka qenë ky, apo jo, apo në është shirë kjo. Ty nuk të thot, sepse është krejt normale, pra, të ketë album. Njeriu ka një album, do të thot, kur thua album, albumi në shtëpi, ose albumi në shoqëri, ose albumi në vëndë një tjeton. Mjera i popull, hiqë albumin ati e ke shkretuar, të gjithëm. Nuk ke nevoj më për një tjetër. Shplaja trurin totalisht, apo jo. Edhe, tunde belin për para ekranit edhe ka ishë maron puna. Nëse futemi në proceset cilat do t'i komentoj kur të vim, do me të duke i menduar gjithmonë kohën, sepse duhet administruar koha dhe kam frikë se për tjetër gjë isha i pregatitur për të folur, por gjithse si do me të duhet them të kjo pyetja juaj, që është kapitale për mua, kapitale, fuqia, një shoqërie për të ruajtur atë lloj vlere identitare të vetvetes. Kështu që në këtë rastin tonë, në përpjekja jonë, duhet jetë patjetër që të sensibilizohemi në një farë mënyre për gjëra të cilat neve i ndjejmë që na humbin në formën e asaj që quhet katarsis. Pra nuk duhet ta transferojmë tek rruga, që të mësojmë po e vrau dikën në rrugë, o bo bo ajo nuk duhet na ndodhi, tek krimi brenda familjes, o bo bo se ajo nuk duhet na ndodhi, tek ato që ka ndjejmë në gjithë strukturën, apo jo, të nëritjes të ashtu quajtur të shtetit shqiptar dhe të zburojmë gjatit, po të fillojmë të futemi në lëpër laboratorët mendimi dhe të shpirtit dhe të shikojmë se si, për mes katarsisit, pra të shikojmë që kjo nuk duhet ndodhi me jetën time, me familjen time, dhe kjo gjë neve në mungon, si që dini. Neve në mungon, se që jemi në një periud të cilin na dominon prap, ajo jo, imediatja, efemerizmi që quhet ndryshme, dhe hedonizmi. Dhe këto dy fenomene, janë fenomene të cilat i kanë lëndorën, plot e plot, strukturave të tjera që të mos kënë konsiderat kulturën. Nuk e di u përgjigja tek pyetja. Ok. Tjetër që ka në njëri interesat të tjera, për para se të filloj të një lojnë shtektimi disi, edhe në base këtu mund marrin përgjigje, dhe kjo për cilën nisa të flas tani, lidhë me formën e efemerizmit të shoqërisë tonë. Ka në një pyetje që ka në një interes nga pjesa që ishte interesa më specifike? Jo. Ok, sepse unë them jo, për jem vetë, sepse që e një sekund si në një round boxi, pa më bëmë, edhe pasaj arbitri të një, dy, tre, dhe lërë atje. Ok, do të thot që kam patur një surprizë në farë, tu përmend që më kam studiuar në pas Shqipërisë, domethënë në Rumani. Edhe isha rreth moshës 20 vjeç, të them vërtetën, dhe nuk dija absolutisht, sepse nuk e kisha atë vetë dije të plot. Kuptoja që jetoja në një sistem diktatorial, po shkoja në Rumani që në atë kohë
ishte situash si një model liberalizmi. Pse liberalizmi? Se gjithçka që ishte ndaluar këtu, unë e gjeta atje. Çfarë do thot? Gjithë literatura që ishte në mod, atëherë ishin vitet e filozofëve ekzistencialistë, ishte shumë e dëshrueshme që unë të shtektoja në gjëra të ndaluara që nuk i kisha fare këtu në Shqipëri dhe gjëja e parë, rendat e gjithë gjërat e ndaluara, kryesisht e psikoanaliza, se është një element shumë i rëndësishëm për ne artistët, dhe kështu që vetë vetiu më bën mua një gjë që thoshe, oh, zbulova gjën më të jashtëzakonshme, dhe futem në shkollë. Dhe në shkollë, prapa gjithë sa gjë e që shfaqe, si lirinë, mu të shfaqe elementi i parë i cenzurës. Dhe këtë gjë, jo në atë kohë të konstatuar, jo në atë kohë të përjetuar me dhimbje, më ndodhë që dy vjetë për para, një student që studionte në Rumani, vjen dhe më thot mua, profesor, thot, e dini se qarë ju kam bërë një dhuratë që juve do t'ju befasoj. Thashu në shfaqë. Dhe i më sjell mua një film që unë kisha xhiruar kur isha student. Unë e quaj ato vdekur. Inexistente. Dhe mu duk si kur ngjall një vdekur, edhe erdhi në takim me mua. E gura kasetën dhe fillova apo jo të shoh filmin që kisha xhiruar 20 vjet, apo 30 vjet sa i bën, apo jo në vitin 73, apo jo sa i bën, çfarë sa flasim 37 vjet po. Dhe në një farë mënyre vi dhe mendoj po mirë, dakord, dakord, e pas ka mbërtën 73-shin, po unë në 2005-ën bëra syrin magjik, juve masë nuk e keni parë, dhe kjo është temë më vete, përse nuk shihet, sallat apo gjëra tjera, por pashti kisha trajtuar të njëjtën gjë. Kur kisha qenë 20 e sa vjeç, kisha bërë manipulimi i medias, shplarja e trurit të njerëzve, dhe në 2005-ën, apo jo, kur isha 55 vjeç, bëja të njëjtin film. Thash me vete, oh, si ka mundësi që njeri ju, apo jo, krijuesi në këtë rast, shëtiska po në të njëjtën, ë, pistë të vetvetes. Dhe nuk që nga gjëtje dhe grimtaria, vetëm se një udhtim i brëndshëm, i çdo krijuesi, i cili vendoset në një epokë apo në një vend caktuar, dhe lexon botën, shoqërinë, apo jo, dhe kohën që jeton në atë formë që ai e konsideron se kështu mund të dekriptohet. Dhe ky është filmi. E para gjë që mora re, këtu keni vetëm 2 minuta, 3 minuta, sa për t'ju hapur juve këtë, dhe ajo që mora re ishte që në kopertë më thuhet që duhet shkruash ngjarjet e këtij filmi, zhvillohen, apo 73-shin siç e shikoni, ngjarjet e këtij filmi thuhet zhvillohen në një vend imagjinar, kur unë kisha fare konkrete lëndën. Sepse, si pas tyre, po ta zhvilloja atje, do thot që për vëndin ku në gjiroja filmin, kisha problemet të mëdhaja, sepse po ngria që në sistemin që unë isha dhe studioja, bëj manipulimi i medias, bombardoj të truri, pra. Jo ka audio? Po shof që është atje, nivelli ullët i aunës, s'ka problem? Thank you.
fatin e keq nuk dëgjohet, duhet të ishe bërë prova për para, por në mos sumim kohë. Pra unë po e tregoj s'ka asnjë gjë. Pra si thash, nga titulli vet është kur një sistem e mbjell viktimën dhe do të shjet me viktimën për të përligjur ekzistencën e vetvetes. Kështu në rastin konkret aty bëhet fjalë pra për një krim të ndodhur dhe gazetarët në rastin konkret rendin më një herë apo jo, duke ndryshuar totalisht pistën e krimit real apo jo, për të mbushur mediat, gazetat e kohës, dhe për të gjetur një njeri pa fajshëm që s'ka lidhje fare me krimin, dhe për t'i dhënë gjithë atributet e krimit, këtij njeriu pa fajshëm. Dhe unë vim në 2005, te syri magji, kur unë bazohem te ngjarjet e 97-s në Shqipëri, po nuk është se bëj film për ngjarjet e 97-s, po ju e dini, ngjarjet e Pelenës, apo jo, kur një ditë të bukur, një gazetar, apo jo, i vuri një njeriu në Tepelen armën, apo në dorë, dhe arma aty nga ju hepua krahu i automatikut, dhe vrau fëmijën e vogël. Dhe gjithë kjo ngjarje mua më inspiroi, ndërsa në të gjitha lajmet trumbetoi, domethënë, që çmenduria shqiptare se si shqiptarët vrisnin e hanin e bënin njëri tjetrin, apo jo, dhe gjithë kjo ishte një guzhinë e tërë mediatike që punonte në të gjithë rrjetet e botës dhe kryesisht prodhimin e kishte lokal. Do me thënë, kuptohet, nga një gjë lokale e ke shumë të lehtë pasaj edhe për t'i blerë, për të bërë skupet, për të thënë qiko se këto gjëra janë atje dhe të me ashme shqipyr ke ne nuk ndodhin dhe janë atje largë. Pra gjithë kjo loj makine, makine përbindshme, makine mediatike, ndaj të cilës, më fani për nuk dua të identifikoj mediat në përgjithësi me gazetarët, të kemi të kjartë të tjërë, nuk mendoj se nuk ka gazetarë të cilët e kanë të nevojshme jetesën dhe si rezultati saj i duhet paraja dhe për hir të parasë janë të gatshëm të punojnë në çdo lloj strukture dhe në çdo lloj forme të shfaqjes vetvetes, por po mendoj se çfarë ndodh sot me mediat. Ju e dini, është një problem botëror. Ai sa në dilemë janë vënë, a janë 4 pushtete apo janë 5? Kush është 5-a? Pushteti i parasë. Do të thotë që pushtetit paras, që ka fuqinë e madhe, e blen jo vetëm ato 3 pushtete, po dhe këtë pushtetin e quajtur të katërt. Sepse, në fund fundit, edhe këtë pushtet duhet vënë në kontrolin e pushtetit paras. Dhe pushtetit paras është shumë i vështirë. Për të arritur, për të administruar. Sepse në fund fundit, me pushtetin e paras, si që duhet, apo jo, dihet, të shpëndahet në gjithë strukturat e pushteteve tjera, të kontrollojë në gjitha format pushteteve tjera, pa mërësi se ku transferohet kriza në Europë, në Amerikë, në një vënd, apo në një katund, në një qoshet botës ku jemi ne, por është një lavë e cila në i farë mënyre ka ngritur dilema shumë të mëdhaja. A duhet tjetë kjo rendje, apo jo, apo duhet tjetë një rendje tjetër e botës. Shumë, kur vim të kjo, apo jo, neve vim prap të një balans e caktuar të cilën duhet të dim, se si mund ta digestojmë atë informacion që e marrim në një sekondë. A është shenjë emancipimi media? Absolutisht. A është një dëgohë shenjë totalisht manipulimi? Absolutisht. A e kemi në fuqinë në dorë që atë sekondë për cilën unë fola të dim që të zbulojmë çka